Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Pastroni zorët, largoni dhjamin dhe kuroni zemrën, duke konsumuar çdo javë fasulet e kuqe. Fasulet e kuqe kanë shumë vlera ushqyese, por gjithashtu konsiderohen si një ilaç për shumë sëmundje. Të atë cilat janë në përfitimet e fasuleve të kuqe dhe përse duhet i përfshini ato në regjimin tuaj ushqimor, sidomos gjatëtinës së vjeshtës, dimrit dhe pranverës. Duke konsumuar fasule të kuqe, do të pastroni trupi. Në mjekësinë orientale, fasulet e kuqe konsiderohen një ilaç i shkëlqyeshëm për detoksifikimin dhe pastrimin e trupit. Fasulet e kuqe përmbajnë një sasi të konsiderueshme të vitaminës B dhe përbërës alkalin që detoksifikojnë mëlçinë dhe zorrët, duke stimuluar në mënyrë edhe fluksin e zorrëve. Gjithashtu fibrat e tyre punojnë për të hequr sedimentet në muret e zorrëve dhe pastrimin e zorrëve. Kripat e fasule e kuqe do të shkatërkoj e toksina në mënyrë efikase. Nëse urinoni shpesh, fasulet e kuqe janë një zgjidhje shumë e mirë për ju. Do ju ndihmojnë në të humbisni në peshë në mënyrë më efektive. Ka shumë mënyra për të humbur peshë në mënyrë efektive, përmes dietës dhe stërvitjes. Fasulet e kuqe janë një menu me dobishme në listën e ushqimeve më të efektshme në humbjen e peshës. E vitamina B e gjetur te fasulet e kuqe stimulon lëvizjet e zorrëve, duke reduktuar ndjeshëm sasinë e yndyrave në muret e zorrëve. Fasulet e kuqe përmbajnë kalori minimale, rreth 300 kalori në një filxhan fasule të kuqe, më shumë fibra për të mbajtur të hidratuar, ulin oreksin për të eliminuar akumulimin e yndyrës në trupin tuaj. Fasulet janë të mira edhe për veshkat. Ndështimi i veshkave, sëmundjet yndyrore të veshkave, janë nga sëmundjet që ndodhë më së shumti në ditët e sotme në të gjitha moshat. Fasulet e kuqe listohen si ushqime shumë të shëndetshme dhe të ushqyeshme për veshkat, të cilat ndihmojnë në rregullimin e funksioneve të veshkave dhe rikthejnë balancin e lagështisë në veshka. Ju duhet të përdorni 2 herë në javë fasulet e kuqe për të marrë rezultate më të mira dhe më të shëndetshme. Do të ofrojmë mbrojtje kardiovaskulare. Me përgatitjen e saj të pasur me proteina, hekur dhe fibra, fasulet e kuqe janë të listuara në listën e ushqimeve që janë shumë të shëndetshme dhe të mira për zemrën. Sipas studimeve, proteina punon për të reduktuar kolesterolin e dëmshëm, duke rritur sasinë e kolesterolit të dobishëm për trupin e njeriu. Fasulet ju bëjnë mirë edhe për tretje. Përmbajtje e lartë e fibrave mund të ndihmojë në mbrojtjen e traktit të zorrëve, përmirëson absorbimin e ushqimeve dhe tretjen. Fibrat reduktojnë simptomat e acarimit të zorrëve, zvogëlojnë rrezikun e tumoreve të zorrës së trashë dhe mbështesin trajnimin e diabetit në mënyrë më efektive. Fasulet stabilizojnë edhe presionin e gjakut. Fasulet e kuqe punojnë shumë mirë për të ndihmuar stabilizimin e presionit të gjakut edhe për të mbështetur trajtimin e tensionit të lartë. Përmbajtja e kaliumit në fasulet e kuqe mund të ndihmojë trupin për të kontrolluar dhe rregulluar stabilitetin e presionit të gjakut. Në veçantë njerëzit me presion të lartë të gjakut, do të kemë përdorime të rregullta të fasuleve të kuqe për të qenë në gjendje të punojë më mirë. Do të zbardh edhe lëkurën. Janë ndër përbërësit më natyral për të përgatitur receta bukurie. Shumë njerëz kanë përdorur maskën me fasule të kuqe për të zbardhur lëkurën dhe për ta zbutur atë, në mënyrë që të përmirësoni edhe dukjen e saj. Fasulet janë të pasur me kalium dhe magnez, gjithashtu ndihmojnë për të mbajtur tensionin e gjakut nën kontroll. Fasulet e kuqe janë me përmbajtje të lartë të fibrave, duke ndihmuar në uljen e kolesterolit të keq dhe luftimin e sëmundjeve të zemrës. Ato gjithashtu janë të pasur me proteinë dhe hekur, duke u bërë zhvendësues të mishit për vegetarianët. Duke qenë se fasulja e kuqe ka ngjashmëri me disa prej organeve të trupit të njerëzit, ngjyra e kuqe është tregues i përgatitur e një përbërje antioksiduese që lufton shumë sëmundje. Por si mund t'i ham fasulet e kuqe? Fasulet e kuqe janë të përsosura për të përdorur në sallata, sanduiç ose salca. Sasia që duhet të konsumojmë janë në gjysmën filxhanit të gatuar atë paktën një herë në 2 ditë. Kalorit që do të gjeni janë rreth 112 kalori. Ato përmbajnë gjithashtu 0% kolesterol
854 mg natrium, 33 g karbohidrate, 9 g me fiber dietike, 9 g sheqerna dhe 12 g proteina. Përbërësit për 10 fjata fasule do t'je 2 speca jeshil për mbushje të coptëzuar, 1 filxhan me qep të coptëzuar, 3 thelpinj hudhur të grirë, 1 lugë gjethë me vaj ulliri, 1 konserv me fasule të zeza që a kemi e hequr ujin, 1 konserv me fasule të kuqe që kemi e hequr ujin gjithashtu, 1 filxhan salcë të mesme ose të nxehtë në varësi të preferencës, 2 kanaçe me domate të coptëzuara, 1 filxhan me mis të grirë, 1 kanaçe me speca jeshil të coptëzuar, 1/4 e lugës së vogël piper të kuq pluhur. Pasi siguroni të gjitha përbërësit, fillojeni me përgatitjen e kësaj recete. Në një tenxhere të madhe hidhni specat jeshil, qepën, hudhrën dhe vajin e ullirit dhe vendosni në zjarr të mesëm për rreth 5 minuta. Shtoni të gjitha përbërësit e mbetur dhe i lini të zgjejnë. Ullin temperaturën i mbuloni dhe i lini të zgjejnë për 30 minuta, duke i përzier her pas here. I qini nga zjarri dhe mund t'i shërbeni me oriz kafë. Mund t'i shoqëroni edhe me ushqimin tuaj të preferuar. Kjo është një recetë unike e përgatitjes së fasuleve të zeza në dobi të shëndetit tuaj të përgjithshëm. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu. Fasulet janë një nga dhuratat më të mira të natyrës për njeriu. Ato kanë një profil të shëndetshëm ushqimor dhe përmbajnë shumë proteina. Nëse dikur përçmoheshin si ushqime të varfërish, sot lakmohen më shumë, falë vlerave të rëndësishme shëndetësore. Shumica e këtyre vegetarianëve të rëndësishme ofrojnë vlera të ngjashme. Në këtë video do ju njohim me vlerat më të mira të fasuleve të kuqe dhe atyre të zeza. Këto kokra me ngjyrë të errët janë një burim i jashtëzakonshëm i proteinave. Fasulet e zeza përmbajnë fibër, antioksidues, vitamina dhe minerale të rëndësishme për ne. Fasulet e zeza mbrojnë organizmin nga inflamacioni, sëmundjet e zemrës, mbipesha, diabet dhe qeliza të dëmshme. Fasulet e zeza përmbajnë shumë fitoushqyes dhe flavonoide që ndihmojnë kundër kolesterolit dhe inflamacionit. Ushqyesit e tyre përmirësojnë shëndetin kardiovaskular. Fasulet e zeza përmbajnë shumë fibër të tërheqshme që parandalon ataku në zemër dhe hemoragjitë cerebrale. Falë fibrës, fasulet e zeza ndihmojnë në parandalimin e ngrënjes së tepërt dhe si rjedhoi mbi peshës. Fasulet e zeza përmbajnë shumë antioksidues që janë të dobishëm kundër qelizave të dëmshme. Fasulet e zeza janë një burim më i pasur i antioksiduesve mes bishtajoreve të tjera. Fasulet e kuqe janë një burim i shkëlqyer i fibrës dietike. Ato përmirësojnë tretjen dhe funksionin e zorrëve duke parandaluar konstipacionet. Fasulet e kuqe janë plot me ushqyes të nevojshëm për bakteriet e mira. Ato përmbajnë pak yndyrë dhe shumë proteinë dhe si rjedhoi, ulin kolesterolin e keq dhe përmbajnë kalcium, magnez dhe kaliu. Të tre minerale janë kryesore në mbajtjen në kontrol të tensionit të gjakut. Falë përmbajtjes së lartë të fibrës, fasulet e kuqe janë ideale për rënje në peshë. Ato shuajnë urinë dhe ju mbajnë të ngopur për më shumë kohë. Fasulet e kuqe janë të dobishme edhe kundër diabetit të tipit 2. Fibrat ngadalësojnë rritjen e çlirimit të glukozës në gjak dhe parandalojnë sekretimin e insulinës. Fasulet e kuqe janë të pasur me antioksidues që parandalojnë dëmet e shkaktuara nga radikalet e lira. Sipas ekspertëve, fasulet e kuqe janë të dyta në mes në bishtajoreve të tjera dhe si për këtë nivel edhe të larmisë antioksiduesve. Fasulet e kuqe dhe ato të zeza mund të përfshihen në receta të ndryshme gatimi. Ato mund të serviren si një pjatë kryesore njësoj si fasulet e zakonshme, si garnitur ose sallata të ndryshme, të cilat mund të ofrojnë shumë benefite për shëndetin tuaj. Për fasulet në përgjithësi e dim se janë një ushqim shumë i shëndetshëm, por një lloj i veçantë është fasulja e kuqe. Fasulet e kuqe qëndrojnë në majën e listës ushqimeve më të pasura në antioksidues. Fasulet e kuqe kanë në përmbajtjet e tyre një sasi të lartë të fibrave. Ato ndihmojnë në uljen e kolesterolit dhe luftimin e sëmundjeve të zemrës, ndjekjen e dhjamit dhe uljen e niveleve të sheqerit në gjak. Gjithashtu janë edhe pasur me proteinë dhe hekur, duke u bërë zëvendësues të mishit dhe vegetarianëve. Duke qenë se fasulet e kuqe kanë ngjashmëri me disa prej organeve të trupit të njerëzit,
Ngjyra e kuqe është treguesi për qëndrimit të lartë antioksiduesve që lufton shumë sëmundje. Fasulja e kuqe stabilizon shoqërinë në gjakë, pasi fibrat, magnezi dhe kaliumi janë të rëndësishme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndani dhe atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë e tu.